si gjithmonë fëmijë kombëtare është krenari, ashtu siç jam ndjerë kur kam qenë 19 vjeç, edhe sot është gjithmonë kënaqësi. Kombëtaren e kam gjetur me shumë ndryshime, si nga trajneri, ashtu nga stafi, fusha e stërvitjes, hoteli që po qëndrojmë në Tiranë. Çdo gjë është okay, jemi takuar sot të gjithë me çunat, i shikoj shumë të karikuar. Jam shumë i bindur vetvete që ky grup shkon pothuajse 100% kampionatin evropian. I garantoj gjithë që do japim maksimumin nga ndjesia ime shpirtërore që jam shumë i bindur që do shkojmë në Europianin 2024 në Gjermani.